Don, ditën e sot me një takim koordinues me donatorët, ndjekim në këtë momente ministrin Balla live. Trajtimi këtyre kërcënimeve kërkon rritje të bashkëpunimit, duke përfshirë këtu edhe bashkëpunimin gjyqësor, pa harruar për asnjë moment investimet në inteligjencë dhe përgjigjet moderne ndaj zhvillimeve teknologjike. Jam takuar gjatë këtij fillim jave me dy kolegë ministra, ministrin e brendshme të Gjermanisë dhe ministrin për drejtsinë dhe policinë të Zvicrës, me cilët kemi ndarë të njëjtin vlerësim që krimi organizuar nuk ka nevojë as për dokumenta, nuk ka nevojë as për burokraci, lëviz shumë më shpejt. Dhe nëse ne duam të jemi shumë efektiv për ta goditur atë, duhet të rrisim shpejtësinë e kundër veprimit tonë për ta luftuar dhe për ta shfarosur. Sot më shumë se kur përballim me sfida komplekse që kërkojnë qasje të integruar dhe një angazhim përbashkët. Lufta kundër krimit, korrupsionit, siguria kombëtare, siguria publike janë prioritetet tona kryesore. Shqipëria mirëpret gjatë këtij viti më shumë se 14 milion vizitorë të huaj dhe na duhet që të bëjmë gjithçka që certifikatën e Shqipërisë si një vend i sigurt ta ripërsërisim edhe gjatë këtij viti, ndoshta me nivel tjetër edhe më të mirë sigurie publike. Dhe padyshim shkojmë tek pjesa për cilën jemi mbledhur. Gjatë vitit 2023 buxheti i Ministrisë Brendshme përbënte 3.8% totalit të shpenzimeve të qeverisë. Dhe fal vëmendjes së qeverisë, pa harruar dhe mbështetjen e kryeministrit, në këtë vit buxhetor kemi pasur një rritje të dedikuar për punët e brendshme dhe investimet totale të planifikuar për periudhën 2024-2026 shkojnë në 35 milion euro ose 5% e buxhetit total të investimeve. Ndonë se investimet nga miqt, nga donatorët janë 7.2 milion euro ose 21% e totalit të buxhetit për investime parashikuar për vitin 2024-2026, ministrin tonë, investimi nevojshëm për adresimin e prioritetit kyçe për llogaritet tjetë 5.5 herë më i lartë dhe të shkojë në një vlerë për 195 milion euro. Jemi të vetëdijshëm i faktin që nevojat e të i kalojnë mundësinë e buxhetit tonë të shtetit dhe Ministria e Brendshme vlerëson shumë të rëndësishme me bashkëpunimin me organizatat ndërkombëtare, me vendet partnere për të realizuar këto objektiva. Dhe ky bashkëpunim evidentohet në mbështetjet veprimtarisë mekanizmit kombëtar të referimit edhe në fushën e trafikimit të qenie njerëzore, si dhe në kuadrë të mekanizmeve të kundër ekstremizmit të dhunshëm. Qendra kundër ekstremizmit të dhunës bashkëpunon me njësoj organizata shoqërisë civile dhe po punon për të prodhuar edhe një qasje ose le themi një bashkëpunim me publikun për të garantuar sa më shumë punë të përbashkët dhe angazhim përbashkët sa i përket edhe kësaj sfide. E përmenda këtë sepse është një prej njësive tona cila ka një bashkëpunim të përditshëm me një pjesë të caktuar të donatorëve, pa dashur të hyjë në shumë detaje që lidhen me punën e secilën prej institucioneve brenda nesh, sepse kjo do të jetë një punë e tryezave sipas çështjeve që kemi shpërndarë.
Dashur miq, reformat tona kërkojnë progres sa i përket përafrimit legislacionit me aki komunitar, por dhe me standardet më të mira ndërkombëtare. Reformat tona kërkojnë përmirësimin e kapaciteteve, por edhe të pajisjeve mjeteve teknike në gjitha nivellet për të kryer operacione në mënyrë efikase dhe për të përmbushur misionet dhe operacionet tona në bashkëpunim me partnerët tanë ndërkombëtar. Jemi në një moment të rëndësishëm me policinë e shtetit sa i përket luftës kundër kultivimit të palishëm të kanabisit. Dhe nëse do të isha i hapur sot me ju, do të tregoja se sa herë në ditë më duhet të komunikoj me drejtorin e përgjithshëm të policisë për t'i garantuar drejtorive vendore të policisë dhe forcës tonë kombëtare të sigurisë makinat e nevojshme të larta për të hyrë në zonat e vështira, në terrenet e vështira, në disa zona malore të vendit ku qoftë dronët, qoftë raportimet që marrim nga Guardia di Finanza na indikojnë përpjekje për kultivimin e palishëm kanabis. Dhe prandaj shumë rëndësishme që kur flasim për mbështetjen që duhet i japim policisë shtetit, kjo mbështetje është shumë plançe, përfshirë këtu dhe mbështetjen sa i përket pajisjeve të duhura teknike dhe për të mundësuar lëvizjen në kohë të strukturave dhe të forcave të policisë shtetit. Një moment tjetër tek i cili do të kërkoja shumë fokus këtë vit në këtë takim me ju, është edhe mbështetja për Akademinë e Sigurisë. Kemi biseduar me shumë për jush, me Britaninë e Madhe, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sa i përket me qeverinë italiane, edhe me donatorë tjerë, sa i përket mbështetjes për Akademinë e Sigurisë, dhe do të mirëprisja që të hecim sa më shpejt sa i përket forcimit të kapaciteteve të kësaj akademie, i cili është i vetmi burim për energjizimin e organizatës së policisë shtetit. Ne do të miratojmë së shpejtin në qeveri dhe më pas në kuvendin e Shqipërisë ligjin e ri për policinë e shtetit, i cili ka në themelin e vet pikërisht një ristrukturim të karrierës brenda policisë shtetit dhe mbi të gjitha fuqizimin e burimit të punonjësve të policisë shtetit që duhet vinë nga Akademia e Sigurisë. Një komponent i rëndësishëm në përballimin e sfidave në fushën e sigurisë është mbetet gjithmonë përmirësimi i kapaciteteve të burimit njerëzore sa i përket edukimit, kualifikimit dhe trajnimit cilësor. Dhe prandaj mos harrojmë asnjëherë që roli i Akademisë së Sigurisë nuk është thjesht vetëm të marrë studentët dhe të prodhojë punojësit të rinj të policisë shtetit, por duhet garantojmë që çdo punonjës i policisë gjatë gjithë karrierës së tij duhet ketë një marrëdhënie të përhershme me Akademinë e Sigurisë për t'u përgatitur me njohuritë dhe me eksperiencat më të reja. Dhe kjo gjë ka munguar deri tani dhe duhet ta rikthejmë për ta garantuar. Dhe prandaj u ndala pak më nërzieruar sepse për mua si ministri i Brendshëm Akademia e Sigurisë mbetet një prej atyre objektivave kryesor që lidhet me garantimin e një force policore të standardeve më të mira europiane. Kemi një bashkëpunim të shkëlqyer me një sër agjensisë sa i përket kësaj kërkese, por mendoj që është koha për të fokusuar. Dhe po ashtu
na duhet që të mbështesim fuqimisht edhe byron kombëtare të hetimit, sa i përket fushave tona të përgjegjësisë, por dhe të ta ndërlidhim atë me gjithçka dhe të gjitha nevojat që ata kanë për të realizuar objektivat e tyre më së miri. Siç jeni ndjeni, unë kam thënë prej ditës së parë, mënyra më e mirë për të luftuar krimin është parimi follow the money, ndiq parat, dhe prandaj objektivi ynë i rëndësishëm gjatë këtij viti mbetet krijimi i zyrës së rikuperimit të pasurive ose asset recovery office pranë policisë shtetit. Projekt ligji është pjesë e planit ton kombëtar për integrimin evropian. Unë shpresoj që ta miratojmë së shpejti dhe më njëherë fillojmë zbatimin, sepse shumë e rëndësishme ngritja dhe fuqizimi i kësaj zyre dhe edhe për sa i përket zyrës së rikuperimit të pasurive, jeni të mirëpritur të na mbështesni në ngritjen dhe vënien në punë të kësaj të këtij instrumenti të rëndësishëm në luftën kundër krimit. Nuk ka asgjë më shumë se sa ta godasësh krimin aty ku i dhe më shumë tek asetet dhe parat e fituara nga aktivitetet kriminale. Rezultatet e deri më tanishme në luftën kundër krimit të organizuar dëshmojnë një revansh të shtetit dhe të ligjit kundër grupeve kriminale. Gjatë vitit 2023 janë goditur 54 organizata kriminale, nga cilët 38 prej tyre aktivitet në fushën e narkotikëve, 7 grupe kriminale aktive në fushën e krimit ekonomik dhe financiar, 7 grupe kriminale aktive në fushën e krimit ndaj pronës dhe 2 grupe kriminale në fushën e krimeve kompjuterike. Dhe shumë rëndësishme ta përmend sot bashkëpunimi ndërkombëtar me Europol dhe me Interpol, i cili po rritet në nivelin e shkëmbimit informacionit, ashtu dhe në numrin e operacionet përbashkëta zhvilluara nga ekipet tonat përbashkëta hetimore, të koordinuar këto nga pika kombëtare kontakti shqiptar këtu me Europolin, por dhe me task force-at anti-Falcon. Dua të ndaj me ju se ne kemi pasur gjatë vitit 2023 1380 hetime proaktive dhe kemi proceduar penalisht me agjensitë lizbatuese të vendeve partnere 80 çështje penale. Nga 523 operacione policore në këtë fushë, 107 prej tyre kanë qenë operacione të zhvilluara me partnerë ndërkombëtar. Dhe këtu nuk përfshi ose duhet veçoj edhe bashkëpunimin ose operacionet e përbashkëta që kemi pasur me Interpolin, 54 operacionet përbashkëta. Një rritje e dukshme krahasuar me një vit më parë. Dhe po ashtu një shqetësim që mbetet nga disa prej vendeve partnere lidhet me luftën kundër krimit kibernetik. Dhe jo pa qëllim kemi në nivel qendror tani më në drejtorinë e përgjithshme dhe drejtorinë për hetimin e krimit kibernetik. Dhe po ashtu më së fundmi disponojmë edhe një laborator qendror kibernetik për hetimin e provave kompjuterike. Ajo që dua të theksoj sot është edhe angazhimi jon në luftën kundër migracionit të palishëm. Kemi një bashkëpunim shumë të mirë me Frontexin. Kemi arritur rezultate të mira dhe të le të themi të gjithë pranuara edhe nga partnerët
dhe miqtë e Shqipërisë sa i përket rezultateve në fushën e menaxhimit kufive dhe fal disa për jush këtu në këtë tavolinë sot, ne kemi arritur të trajnojmë një pjesë të mirë të rojeve tona kufitare dhe dua t'ju falenderoj për mbështetjen e vazhdueshme që jepni sa i përket këtij sektori, pa harruar asnjëherë që migracioni i palishëm është një prej sfidave më të rëndësishme në gjithë glob, jo vetëm në Europë, por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe prandaj na duhet që të rrisim fokusin tonë të përbashkët sa i përket garantimit të kufive të sigurt nga të gjitha format e trafikimit, por edhe duke pasur një fokus veçantë ndaj migracionit palish. Rezultatet që kemi arritur me Britaninë e Madhe për shemb gjatë vitit 2023 kanë qenë të paimagjinueshme në janar të vitit 2023. Ulja me 90% e qytetarëve shqiptarë që mbërrinin në mënyrë të palishme në Britaninë e Madhe është një prej atyre do të quhen indikatorëve të suksesit, edhe pse brenda atij suksesi ka plot indikatorë të tjerë, të cilët janë pjesë ose dëshmojnë një fakt shumë të thjeshtë. Kur dy vende europiane bën bashkë për të punuar së bashku, për të adresuar një problematikë, rezultati nuk mungon. Dhe ky është një model që mendoj që ne e kemi pothuajse me secilin për jush. Nëse unë do ndalesha sot, ti merja me radhë secilin prej vendeve që janë ndulur sot në të tryezë, me secilin për jush kemi një histori suksesi për të treguar, por që është edhe një argument pse na duhet ta forcojmë edhe më shumë bashkëpunimin. Nuk po hyrë në shifra të tjera që lidhen me migracionin, por ajo që dua të them është se unë e vlerësoj shumë këtë prezencë të nderuar sot, duke filluar nga ambasadori i Bashkimit Evropian, drejtuesi i misionit diplomatik të Shtetit Bashkuara të Amerikës në Tiranë dhe gjithë miqtë e tjerë të gjithë ambasadave dhe gjithë organizatave ndërkombëtare në Tiranë, dhe që me secilin për jush jam takuar personalisht dhe që ju falenderoj shumë për gjithë disponibilitetin, por tani më është koha që të gjitha idet t'i hedhim në një plan masash me data konkrete, me projekte konkrete, pa harruar edhe një moment për shembull që për mua është shumë i rëndësishëm që mos harroni asnjëherë edhe ka të bëjë me drejtpërdrejtim me fushën e përgjegjësisë Ministrisë Brendshme, është lufta kundër zjarreve dhe sa i përket shpëtimit. Ne kemi pothuajse çdo ditë operacione të shumta në mbrojtjen kundër zjarrit dhe shpëtimit. Gjatë vitit kaluar kemi pasur më shumë se 650 operacione shpëtimi ndaj qytetarëve të vendeve të ndryshme, të cilët shijojnë bukuritë natyrore të vendit tonë, por që në një moment caktuar kërkojnë edhe ndihmën dhe mbështetjen tonë për t'i rikuperuar në zona thella malore, dhe që na duhet që të ngrem një sistem shumë efikas në të gjithë territorin sa i përket edhe këtij dimensioni të rëndësishëm të punës sonë, për të thelluar dhe më tej atë konstatim që e bëjnë të gjithë vizitorët e huaj që vinë në Shqipëri si një vend tepër i sigurt. Sa i përket pjesës së mbrojtjes kundër zjarrit, pothuajse me pjesën më të madhe donatorëve këtu në Tryez kemi folur. Gjë rastin të falenderoj në mënyrë veçantë UNDP-n, Bankën Botërore, disa qeveri partnere,
sepse nuk duhet hyn në emra se mjafton të harrosh njërën dhe pastaj ke bërë një gabim diplomatik. Por kërkesa ime sot është që duhet fokusohemi sa më shumë edhe te ky sektor i cili ka një nevojë. Ne sapo kemi nisur një fazë të re ristrukturimi të shërbimit të mbrojtjes kundër zjarrit në Shqipëri, i cili ndërlidhet në pjesën më të madhe me bashkëpunimin me pushtetin vendor, por mendoj që jemi në kohën e durë për ta adresuar, për të garantuar një shërbim të mbrojtjes kundër zjarrit të standardeve europiane. Dashur miq, më lejoni edhe një herë që t'ju falenderoj përzemërsisht dhe t'ju nxis që gjatë punimeve të këtij takimi ta shfrytëzojmë këtë kohë për të detajuar plotësisht të gjithë, jo vetëm nga ana jonë nevojat që ne kemi për mbështetje, por edhe për të prioritizuar se cilin prej donatorëve në një fushë konkrete, në mënyrë që të kemi edhe rezultate sa më të shpejta. Shumë faleminderit për pjesëmarrjen tuaj dhe dua t'ju garantoj për një angazhim të plotë të gjithë Ministrisë Brendshme dhe të gjithë njësive brenda Ministrisë Brendshme në funksion të realizimit të këtyre objektivave të përbashkët. Faleminderit.